Dhjetori në Shkodër ka ardhur me shi, por kjo si ka ndalur kursesit të vizhjit e qendrës kulturore kujtim Alia të nisin koncertet festive. Kanë qenë kolazhet e festivalit të fëmijëve që kanë shoqëruar publikun në këtë koncert. Jemi në një aktivitet ku zhvillohet sot para bashkisë Shkodër. Gjithashtu duhet përmend që çdo aktivitet ne e kemi në bashkëpunim dhe me mbështetjen e bashkisë Shkodër. Gjithashtu edhe me drejtorinë e ekonomike të arsimit, drejtorinë e arsimit, më falni. Sot jena në një aktivitet ku fëmijët më të talentuar të qytetit të përzgjallën prej aktiviteteve më përpara, performojnë para Shkodrës, para fëmijëve të Shkodrës. Janë përzgjallë materialet më të bukura të 60 viteve festival dhe besoj se janë katër kolazhe shumë simpatike. Së pari dua t'ju falenderoj mediave për interesimin edhe në këtë mot jo të krejt përshtatshëm për të bërë aktivitet, megjithatë dëshira e mirë jo vetëm e Bashkisë Shkodër dhe e Drejtorisë së Kulturës për ta zhvilluar aktivitetin, ishte më tepër dëshira e fëmijëve të cilët donin vërtet të dhuronin një kartolinë për mua të jashtëzakonshme. Kjo është një emocion shumë i madh për ne, pasi të hapësh aktivitetet e dhjetorit me të veçlit e këtij qytet, me të ardhmen e këtij qytet, është një gjë fantastike. Kështu që e veçanta e këtij aktiviteti janë pikërisht ato që kemi pas shpinën e fëmijës. Duke filluar nga nata e sotme, duke shpresuar shumë që të kemi edhe motin në favorin ton, do të ketë çdo natë aktivitete, do të ketë gjatë paraditeve aktivitete të tjera për fëmijë, me piktura, me muzikë, me vallë, me të gjitha zhanret e kulturës dhe artit dhe kulturës. Pastaj sigurisht çdo darkë do të vazhdojmë me aktivitete për të rritur. Tashmë janë konfirmuar disa prej grupeve më të mira shqiptare të cilat do të performojnë në këtë skenë dhe unë ju bëj thirrje të gjithëve ejani të shijojmë këtë festë në Shkodër. Shkodra do të vazhdojë të ketë festë çdo natë dhjetori, duke qenë një ftesë e hapur për të gjithë që të vinë në Shkodër.